Në takimin me kryetarin e grupit socialista Ulant Balla dhe delegacionin shqiptar, sekretari i shtetit gjerman Stefan Mayer vlerësoi operacionet e fundit kundër grupeve kriminale në Shqipëri. Mayer shprehu angazhimin dhe mbështetjen e tij dhe të qeverisë gjermane në vazhdimin e bashkëpunimit mes dy ministrive të brendshme të dy vendeve. Mayer nënvizoi gjithashtu rëndësinë e nënshkrimit të marrëveshjes me Frontex si të parën e këtij lloji në rajon dhe ndihmën që do të japë ajo në parandalimin e migracionit të palishëm. Sekretari Mayer vlerësoi gjithashtu reformën e drejtësi dhe vettingun, i cili po nxjerr jashtë sistemi gjyqësor dhe prokurorët e korruptuar, si dhe inkurajoi vazhdimin e diskutimit dhe miratimin e reformës zgjedhore.